Mirë se erdhët në një tjetër episod të My Whole Diaries. Kemi një super qese të madhe që mezi po pres t'ju tregoj produktet që ka brenda. Dua ta filloj me produktin tim të preferuar dhe arsyen sepse unë mezi po e prisja këtë pako është kasaroz me fjongo, sepse unë këto kohë janë fiksu me fjongo dhe me ngjyrën baby pink. Dhe nuk e di se kur do më hiki ky fiksim, po që deri kur të vi koha me më hik fiksimi, unë do vazhdoj të blej gjëra baby pink dhe mami do vazhdoj të më shofi çuditshëm. Çanta këtij viti shkollor është kjo jeshilja e errët. Edhe kjo më pëlqen si ngjyrë, po jo aq sa roza. Tashi kjo është çantë kadifeje, tamam. Kështu. Du t'ja u tregoj pak, është kështu, se nuk e kam sistemu tamam. Ka goxha xhepe nga brenda, sepse çantët që kam pas vitin e kaluar nuk ka pas asnjë lloj xhepi dhe ishte shumë e bezdishme. Dhe më e rëndësishmja, kjo ka xhepa ansor për ujin. Gjithashtu ka dhe këta rushin cute. Pjesa tjetër e produkteve janë produkte për thonjë, për vetullat dhe për qerpikët. Kisha kohë që kërkoja produkte, shifja review, edhe ka marrë produktet me reviewin më të mirë dhe ato produkte bestseller. Filloj me një UV lamp, nuk e di as thotë kështu. Është në këto lampat që praktikisht përdoren për teknikën Gel X, kështu. Dhe kjo ka kapsen që të kapet tek tavolina. Kam marrë një gel polish për thonjë prap, ta shohim çfarë ngjyrë është sepse këtu nuk e jep. Mos është e bardhë. Është një ngjyrë kafe, shumë e lezetshme për dimër, sepse po përgatitim për dimrin tani. Kjo firma përveç paketimeve i kishte edhe produkte cilësore në bazë reviewve. Ky është ngjitsi për tipsat Gel X. Vazhdojmë me një brush cleaner për furçat e xhelit. Mora një pako me lima. Ky është magneti për cat eye, edhe kjo është ngjyra. Kam marrë një blu që do ta përdor këto ditë, domethënë do bëj thoj dhe do bëj një video, besoj. Dhe këtu kemi një të bardhë qumshi. Të gjithë ngjyrat i kam marrë nga kjo firma. Mora këto ngjyrat e tjera nga 7 ml, nuanca të ndryshme, një dehidrator edhe primer. Këto i mora nga brendi Born Pretty. Këtu kemi edhe 5 nuanca të tjera. Disa ngjitse që të ndihmojnë për Frenchin. Këtu kemi bazën top coat matte dhe top coat me shkëlqim. Kam marrë dhe një frezë që vjen me kokat e veta brenda. Kjo është dhe freza. Mora një set për brow lamination, do ta provoj dhe bëj video. Gjithashtu edhe ngjitës për qerpikët. Kto ishin gjitha blerje, shpresoj të ketë pëlqyer. Ju puç.